Banorët e Shkodrës në Tiranë janë gjendur përballë makinerive të rënda të IKMT-s dhe forcave të policisë herët në mëngjes. Lajmi për shembjen e banesave ka sjellë protesta të mbështetura edhe nga deputetë të opozitës. Franz Trullaj është pronari ndërtesës së projektuar për të shembur, por ai pretendon se nuk ishte informuar. Dhe nga sillën gjithë, ja, politike ja vetë nai, tunai, aty se gjithë situacion, nuk janë të mbështesin mua, janë të mbështesin tonë njëri tjetrin se tonë i këtë rrugën. A e ke parasysh, unë jam me familjen time. Banorët akuzojnë se projekti është ndryshuar disa herë. Vendimin kam e lësh pin ligjin, pika ligjit që kur shkojnë gjykatën, ti thon zoti gjykat, smeshit ligj ma kam prish shpinë. E di gjykatë që justifikohet. Ndërkohë IKMT në një deklaratë për media të shprehur se banorët janë trajtuar me bonus qeraja nga Bashkia e Tiranës dhe se të gjitha subjektet janë lajmëruar konfort ligjit. Deri më tani janë shembur 4 objekte të boshatisura prej vet banorëve.